Kiara Pogënjen, miku i EFI-t, publikon me fakte telefonaton mes banoreve. Një përballje fort ndodhi mbrëmjen e dieshme mes EFI-t dhe Kiarës gjatë primit ku moderatorja tha se nuk ishte patur asnjë komunikim me EFI-n. E gjitha u shoqërua me debatet forta dhe sipas EFI-t Kiara ka ndryshuar tërësisht sjellje. Ka qenë shoku i EFI-t i cili përmes një fotoje ku në telefonin e saj shihet se mes EFI-t dhe Kiarës ka patur komunikim. Pas primit, EFI dhe Kiara patën një diskutim ku EFI tregoi se Kiara nuk i kishte treguar asgjë që edhe ajo mund të rifutej në shtëpin VIP, ndërkohë që EFI ja kishte komunikuar. Më the kam besim te ti, i drejtohet EFI, gjë të cilën Kiara ja mohon.